Përdorimi një thike të bler lehtësisht në internet nga autori vrasjes së 15 vjeçarit Fation Bici në Gramsh më 16 maj, risjell edhe një herë në vëmendje rrezikun që vjen nga tregtia e pakontrolluar e këtyre sendeve. Një nga katër adoleshentët e arrestuar pas ngjarjes së rënd ka treguar se thika dhe doreza e boksit që u përdorën në përleshje ishin bler online për vetëm 1000 lekë të reja. Përveç se me pasoja të rënda, kjo lloj tregtie është e ndaluar për adoleshentët. Nga një verifikim i shpejt që Report TV bëri, shihet se mjafton një kërkim i thjesht në Google për thik, doreza dhe sende të ngjashme dhe aksesohen 10 faqe që tregojnë sende të tjela. Mjafton një telefonat dhe produkti dorëzohet me post pas një kontroll për identitetin, moshën apo të dhënat të tjera. Kushdo mund të blej sende të tilla, mjafton që të ketë para. Për të verifikuar më konkretisht fenomenin, ne telefonuam numrin dhe u prezantuam si adoleshent. Alo, vla, si e? Qa bona? Mira, alo dhe, shiko, po kontrolloja në internet edhe deshat ma një dore ze, kur i pe pashi ishte numri ju e am dimon dot? Me gjithë frikën që kanë, nuk duan të humbin rastin, dhe për të qenë më të sigur se pas telefonatës nuk është ndonjë spion, naftojnë për një bisedë më të detajuar në WhatsApp. A shkutët në WhatsApp, vla, ma mirë? Po, sepse nuk e kam WhatsAppin për momentin, s'kam internet se do t'kisha shkrujt. Po, shiko, nga që unë edhe mund t'a blej, po jam adoleshente, s'ma japin do. Vla, jo mund të shikë, bje keqe, jam bërë shumë gjona e këshmë në këshmë. Ma mi edhe telefon nuk pojtë, do të nëse unë e më të lagu për kësajt mune, kada kada. Pa kum... Kom një shoktimi që i ka këto, edhe jam t'ja u hega ti, jam bëhe një mu, dhe unë e nuk bëhe më në këtë gjona. Pa, a ma ebë do të numrin? Pa ti, tap numrin ati shokot une, edhe pojtë ti me ta, dhe unë nuk bëhe më në këtë punë. Adoleshen të tregojnë se mjetet të tila prerëse, apo doreza hekuri, gjenë kudo në tregje. Ky 17 vjeçar tregon se një të tillë që e mban gjithmonë me vete e bleu lehtësisht në treg. Ka sa dush për Tiranë, ka këtë tregu këtë qanë, me drese, e më diqane. Ku shpejto adoleshentë të tjerë në moshat 12-13, si javin. 17 si për këto. 17 si për pa. Ta je pej si publiku, ta je më qertës, që ka ndalë në lojgjonash. E mban për vetë mbrojtje dhe tregon se nuk është as pak i vështirë sigurimi i saj. Në shkolli majnë shumë edhe thikat edhe kaçavitat edhe këto, për ras sherri. Ka pasur raste që të zhdashur ta përdorës? Po, normalin se pa këte nuk e që me po. Vëzhgimi në teren në tregjet e Tiranës tregoi se thika apo biçak të ndryshëm mund të keq përdoren nga moshat e reja, shiten lirisht në rrugë të aksesueshëm për këdo. Autoritetet ligjzbatuese vitet e fundit ndërmorën aksione kundër fishek zjarëve pas disa ngjarjeve me pasoja, por duket se ka ardhur koha për kontrole dhe aksione të tilla kur bëhet fjalë për mjetet prerëse apo ato që shkaktojnë dhunë.